Live from Tirana. Live from Tirana. Ilios, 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 chapo kando. Se kemi bloqet e Albanës. Jo po fletore të Albanës. Kemi intervistat e Albanës. Apo jo? E Albana ka dalë ka pyetur njerëz në rrugë në lidhje me dating apps, sepse Albana është, si thuhet, e deleguara e Top Albania Radios. Është delegacia jonë e infiltruar ajo. E infiltruar ajo në terrenin e Tiranës, Elbasanit dhe të gjitha qyteteve të Shqipërisë. Që Albana lëshon kudo. Kështu që Albana! Live from Tirana. Live from Tirana. Intervista. Ke dëgjuar për dating apps? Si ke përdorë ndonjëherë? Jo, s'kam përdorur, edhe nuk jam e interesuar. Jo, nuk po ti këshilloj. Po, çfarë mendimi ke për ata që i përdorin? Është shumë mirë, është shumë mirë si e di aty. Besoj se është një mënyrë shumë e re edhe funksionale. Nëse një person është gjithkohon i zën, ka shumë angazhime, do të ishte një gjë mirë për shumë e pranueshme. Por tek vetja nuk është e gan. Jo, tek vetja jo. Okej, besoj dashuri klasike. Ke dëgjuar për dating apps? Jo, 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 jo. Nuk e di çfarë jam? Denied. Jo, jo. Jo? Se? Nuk ja kam idenë që është. Nuk i di çfarë jam? Jo. Jam gjitha këto aplikacione të cilat njerëzit ja prapë përsisht Amerikën në njështë, pas taj dhe vend tjera. Nuk interesant. Dhe vend tjera. Nuk interesant. Dhe vend tjera. Nuk interesant. Denied. Nuk kam në një mendim, sepse jam... Jam e zënë. Nuk vi dot sepse nuk vi dot. Do të thotë ti ke gjetur dashurinë në e vërtet në mënyra të tjera. Po për njerëzit që i përdorin, s'e di, më duket në mënyrë e mirë. A mendon që në Shqipëri, domethënë, e kanë dramatizuar pak? Në Shqipëri gjithmonë i bëjnë këto gjëra shumë të mëdha. Më të mëdha. Po, për të gjetur dashurinë në mënyra të ndryshme. Gjithsesi ka mënyrën e vet. Përdorën ndë njerë dating apps? Ola, ola, ola. Dating apps, e di qëfar janë? Jo, jo. Live from Tirana.